Bleona Mata kthehet në shtëpi pas 12 vitesh nga Greqia. Bleona Mata, vajza që la humbi kontaktet me familjarët e vet në vitin 2010, duke që tashmë është gjendur në Greqi, duke punuar në një vresh rushi. Në këtë video do të ndiqni momentin që kur Bleona Mata takohet me në nënën e saj bukurinë për herë të parë pas 12 vitesh. Dhe momentin kur Qamilja, e cila është halla e bleonës, shoqerohet nga efektivet e forcave të rendit se bashku me begzimin. Për arsye që këto dy të fundit ishin personat që ishin të implikuar direkt në zhdukjen e bleonës. Shteti shqiptar ka marrë informacionet e duhura që i nevojiteshin dhe e dinte saktësisht se ku gjindej Bleona Mata. Ajo punonte në një vresh rushi në shtetin fqenj të Greqis, por është ende e paqartë përse mediat, brenda dhe jash vendit, akoma nuk e kanë bërë publike lajmin e Bleona Matës. Shkaku që kjo lajmë nuk ka bërë bujtë e madhe për gjetjen e saj duke që ka gisht qeveria shqiptare, sepse në rëmbimin e bleona mates nga burimet e informacionit ka qenë i përfshirë edhe një ish deputet të cilin bukuria e dinte dhe e njihte shumë mirë në atë kohë. Ish deputeti tashmë i njohur për redaksin ton. Tashmë nuk është pjesë e qeveris, por kishte qenë rreth 10 vite më parë por si rodhen gjërat dhe se si erdi, dirë të gjetja e bleona matës du të ndisht një tani. Baba i bleona matës, edhe pse ishte jash fokusit e medjave shqiptare, dhe rral jepte intervista në lidhje me këtë nxarje. A i ka punuar vazhdimisht në gjetjen e vajzës e ti, dhe ka qeni detyruar që të rrugën dhe të niset për greci, tërsisht i vetëm, duke mos i treguar askujt për të mbuluar gjurmet. Atje u përbal me disa vështirësi, për arsye se nuk e dinte as gjuhën greke. Por me ndihmen e disa emigranteve shqiptar që jetojnë atje, ka arritur që të ambientohet dhe shumë shpejt të bjerë në gjurmet e vajzës e ti bleones. Si pas informacioneve të para që babaj i bleones mblodhi, rezultonte se bleona banonte në shtepin e një qifti Macedonas të cilet jetonin në Greci. Ato mereshin me vreshtari dhe bleona ishte po thuajse 4 vite që punon të vazhdimisht në vreshtat e qiftit të moshuar. Baba i bleonës duke qenë se vajzën e ti nuk e kishte parë që 12 vite nuk ishte i sigurët nëse ishte vërtet bleona apo jo. Kështu që duke mos e ditur askush, baba i bleonës arriti të bënte shëhtas një foto dhe kërkoj ndihmen e motrës e ti qamilës. Qamilja cila është hala e bleones, pasi e pa foton që vila o isaj i dërgojnë nga Grecia, ajo i njohu shumë mirë që ishte bleona. Por në vend që të gizohëj, ajo është që cua shumë që vila o isaj e kishte gjetur bleonën. Ajo i tha babajt e bleones, kjo pun ka shkuar shumë largë dhe të lutem lërë me kaqë sepse do bëhet shumë keqë kjo punë. Por fatmirësisht, babaj i bleona matës nuk hoqi kur dorë, pasi që ishte me pranë se kur gjëtjes e bleones. Të nesërmën kishte vendosur që të nisej drejt vreshtave të rushit, ku bleona punonte dhe kifliste e ti tregonte që kishte udhëtuar nga Shqipria për një Greqi, vetëm për të këthyre bleone në shtepi pas 12 vitesh. Kështu që të nesërmen, baba i bleonës më bërin të gëvendi ku a kishtë e parë të punon të bleonën për herë të fundit. A i donëte që të ndalonëte e ti tregonëte që ishte baba i saj. Donëte që të abinte që të kthehej në shtepi, edhe pse, a ja nuk e dinte reagimin e vajzës e ti bleonës. Shpresonëte në gjënë me të mirë, shpresonëte që mos të nëzirë të probleme, por të mërten nga krahu dhe të njëse shenë direkt për në kukës të shqiperis atje ku banonin me parë. Kur babaj i bleonës bëritit e gvendi, ishte fshehur pas një gardhi për të vështruar që t'i fliste bleonës në momentin kur mos të shihte askush, sepse nuk donëte që ta mërë të veshtë qifti Macedonas e të nëzirë të probleme, por donëte që ta mirë të fshetas dhe mos të bënte këtë pun të madhe. Por, baba i Bleonës që ndroj gjatë gjithë ditës, dhe Bleona nuk po shfaqej atë ditë në vreshtë. Sile disa personat e dyshimt? duke shikuar në cepat e vreshtës, por babaj Bleones arriti që të fshihe mirë dhe askush nuk e vërejti. Në fund të ditës ju dheshti të ikte, dhe këtu, siç duket, qamilja pra motrati e kishtë njëftuar në telefon qiftin Macedonas dhe ato kishë nderuar vend për të humbur përseri gjurme e Bleones. Nga kjo gjë u se Qamilja ishte personi numër një që ishte i implikuar në shduken direkte të bleonës, sigurisht me ndihme në miku të saj begzimit. Qendroj pastaj babaj edhe disa ditë, dhe të nesërmen për sëri u për të gvendi, ku a i shpresonte të, të takonte vajzën e vetë që nuk e kishte parë që 12 vite por tashme ishte i sigur që ishte ajo, dhe ishte me pranë se kur gjetjes e ti. Ditën e dytë, baba i bleones vëreti dhe qka. Vëreti, që në tokën ku ishte vreshta, ishte vendosu një tabel që toka shitet. Aty ty kuptoj se qifti Macedonas të gjithë pronën e tyre e kishte qitur në shitje sepse nuk e kishin jetë që të ktheheshin aty për sëri dhe donin të humnin gjurëmet. Baba i bleones duke mos ditur se qfar të bënte u lajmrua tek autoritetet greke dhe ato me njëher u vuneve prim. Ta nise si rodhen gjarjet me tej, joftoj të te bëni i vidion like për të ndjekur pamjet e bleones duke u takuar me nënën e saj.